Nëse presidentja është hospitalizu me para nga xhepi i saj, atëherë këtë është në regull. Por nëse është hospitalizu me para të buxhetit, atëherë s'është në regull. Sepse e kemi në spitalin dhe presidentja është ndëtyr, po është qytetare. Edhe qytetare dhe e barabart me gjithë qytetare, përveç që ka një obligim që është detyr pune që është presidente. Prandaj, nëse ka shku me para të buxhetit të Kosovës, është e papranueshme dhe e denueshme. Mendoj, është një gest moral i pakapshëm dhe i papranueshëm i presidentes, nëse them kushtimisht ka bo veprime të tilla. Presidentja duhet me qenë shembull ose mostër me sjellje, me morale, me gjitha i gjithë qytetarve. Dhe aja duhet me prinë këtë aspekt. Presidentja duhet me shku në QQUK, atje me u vizitu si kurse gjithë qytetare tjerë, sepse dhe ajo është një qytetare, hesh ma te përse sa një qytetare, po e ka një vend punë që është presidente. Pra dej, nëse është kështu si po deklarojnë ju, atër është e papranueshme. Pse me një ru QQUK-n, kur gjithë qytetarë të Kosovës shumica shkojnë në QQUK. Nëse në spitalet tona nuk ka trajtim të duhur ose trajtim të mirë, atëherë këtë aspekt Ministria Shëndetësisë, presidentja, kryeministri, kuvendit duhet bëjnë të mundshmen që shërbimet e spitaleve të Kosovës të jenë të mira dhe të besueshme për qytetarë. Besesi e para e institucioneve të Kosovës do duhet një shembull i mirë, të ishte një shembull i mirë i trajtimit në institucionet publike fillimisht. Vetëm nëse nuk ka trajtim adekuat në ato institucione, atëherë ban të shkohet në institucione tjera private ose edhe jashtë vendit. Mendoj se është një mesazh i keq drejtuar fillimisht qytetarëve, më pastaj edhe do të thonë vlerësimi që i jepet institucioneve publike shtetërore. Nëse ka mundësinë në ta bën. Sigurimi shëndetësor në Kosovë është kolaps ka. Edhe ajo nuk më varet prej asaj. Qeveria bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, nëse zgabej, ata e kanë për detyrë me formu një farë sigurimi social shëndetësor për Kosovartë edhe e rrëglot. Të shë a ka drejt, a s'ka drejt ajo me shku në atë klinikë? Unë njëmë shumë keqë që ajo është në spital. Me bëma pas mundësi ekonomike e qojnë një klinikën më të mirë në botë. Vjës asë molin. Në klinikën më të mirë në botë, me bëma pas mundësi ekonomike e qojnë. Të thua, ja, është ma minë spital privat. Për shëndet njëri u lufton, kudëm si spitalet private, si në spitalet publike, por ajo ka qenë zgjidhja saj. Për shëndet njëri duhet të interesohet, është amanet pejt mallit të zotë që në ka dhënë jetën dhe ne duhet kujdesim sa ma shumë për shëndetin tonë. Pash mesazh i durë që ajo ka shkuar në spital privat edhe inshallah shërohet sa më shpejt.